Pasi që shejtani, siç e përmendëm na në mësimet e kaluara, është armik i përbetuar, i cili kurrë nuk ndalet në luftën e tij kundër insanit, kundër njeriut. Dhe ai vazhdimisht do të mundohet që nëse e fiton një betejë me ty, të vazhdon me betejën e dytë. Nëse e fiton dytën, nuk nalet, fiton tretën. Dhe deri kur, derisa të vish ti, edhe të vish në kufër dhe shirk. Imam Ibn Kethiri, rahimullahu ta'ala, në tefsirin e tij, kur e komenton ajetin kuranor, Metheluhu methelu shejtani idh kale lil insani kfur, shembulli i tij është shembulli i shejtanit i cili i thotë njeriut bën kufër, felemma kefere e kur bën njeriu kufër, kale inni beriun mink, e kur bën njeriu kufër, ai tha unë distancohem prej teje se unë e kam frikë Zotin. Duke komentuar këtë ajet, Shikoni si shejtani punon, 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 derisa sjell ti në kufër. E kur të bish ti në kufër, e, thot, kadal, unë s'kam lidhje me ti, unë distancohem prej teje tash. Ke ra ti shumë poshtë, unë përsëri e besoj Zotin dhe kam frikë atij. Po, nuk i bindem tërësisht, ama nuk e mohoj se ekziston ai, subhanahu wa ta'ala. Tregon një tregim, Nga popujt e mëhershëm, të një njeriu të devotshëm, i cili e kishte një shtëpi në periferi të qytetit. Tregim i njohur që besoj se shumica prej jush e kanë dëgju. Dhe ai aty ishte veçu nga qytetarët e qytetit për të shtu adhurimin e tij ndaj Zotit, për të shtu ibadetin. Mos ta pengojë askush në përkushtimin e tij në adhurim të Zotit. Një familje, disa vëllezër, të cilëve u kishte vdek baba dhe nona, kishin pas nevojë me udhëtu nga ai qytet dikun tjetër për punët e dynjos. Por e kishin pas një motër. Edhe e mendojnë ku ta lënë këtë motër amanet. Thojnë vendi ma i mirë është ta çojmë te ai njeriu sepse ai është asket, është zahid, është ibadetxhi i madh. Edhe ai e run. Edhe e çuan këtë vajzën e re, këtë motrën e tyre te ky njeri. Dhe ky e pranoi. Normalisht, pse ky i është dhonë ibadetit adhurimit, kjo s'do me thonë se shejtani s'punon me te. Na që jemi në xhami, edhe që vim me mësu dinin e Allahut, edhe me neve punon shejtani. Andaj janë udhëzimet e Kuranit dhe udhëzimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat na i çelin sytë e ballit edhe sytë e zemrës, Dhe na bëjnë të qartë gabimin dhe devijimin dhe të ruhemi nga gabimi dhe devijimi. Andaj dhënia pas ibadeteve pa dituri dhe pa e mësu fenë, pa e mësu mirë Kur'anin fisnik dhe sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mundësia e devijimit dhe mundësia e gabimit është e madhe. Dhe për këtë shkak po them tash për të satën herë, po e përsëris të dashur vëllezër që jeni në xhami. Nuk mundesh me qenë besimtar i mirë nëse ti nuk vjen në xhami me mësu fenë e Allahut. Nëse ti jep përparësi ndejave në çajtore, ndejave te shpia, ndejave me shokë, ndejave në punë, ndejave në familje, ndejave në aheng, ndejave në muhabete të ndryshme para se të vish në xhami, në mësimet e hoxhallarëve dhe ulemave tonë, ti çdo herë do të kesh mundësi të gabimit, çdo herë. Dhe mundësia e gabimit tënd është më e madhe se mundësia e gabimit tjetër, që i ndjek mësimet e hoxhallarëve dhe ulemave. Duke e ditë se njeri pa gabim nuk ka dhe melaqe nuk jemi, por se Ky që e njeh fenë dhe i njeh kurthet e shejtanit, prej asaj që ia tregon Allahu Dhul Xhelal, është më i përgatitur t'u reziston atyre. Ky njeri ishte adhurues i Zotit, mirëpo nuk e njihte mirë fenë. Dhe pranoi të kujdeset për këtë vajzë të huj. Dhe erdh shejtani dhe filloi të punon me te. Pse nuk afrohesh, pse nuk rrin bashkë, pse ajo veç, ti veç, pse s'i bën muhabet, pse nuk i buzëqesh, pse, pse. Derisa normalisht hap pas hapi, siç e ka përshkrujt një poet arab, fillon me buzëqeshje, fillon me shikim, pastaj me buzëqeshje, pastaj një fjalë të amël, pastaj takimi, pastaj ndeja, pastaj gjynahi. Nuk fillon çdo sen gjynahi me të parën. Hap pas hapi. Dhe derisa e solli të bën gjynah, ky njeri me atë vajzë nuk e la shejtani. Normalisht, më e keqe se kjo, ajo vajzë ngeli shtatzanë, që ishte e vështirë të fshehet gjurma e gjynahit. Edhe sot na e, e lexojmë edhe e shohim fatkeqësisht, shumë fatkeqësisht që shpesh herë po ndodh që të gjinden, do thot fëmijë të posalindur ose akoma të palindur të abortuar, të dështuar nëpër kantat e bërlloqeve. Kjo është fatkeqësi edhe mjerim i madh. E tani kur filloi që të shihen shenjt, shenjat e gjynahit në këtë vajzë, shejtani po punon me këtë njeri akoma. Edhe e inspiroi, tha, ti nuk mundesh me e mbulu gjurmën e gjynahit tand përveç se me e mbyt atë. Normalisht e mbyti, pse se do të dilke në shesh turpi i tij. Edhe u mbulu ky tregim me varrosjen e saj. Por çka ndodhi? Pas një kohe erdhën ato djemt e kërkonin motrën. Ky u tha, motra juaj ka vdek, u sëmur, vdiq edhe e kam varros. Këto djemt i besuan tregimit të tij, për shkak të besimit që kishin te. Dhe ecën. Mirëpo shejtani nuk nalet. Filloi t'u bën vesvese këtyre vëllezërve në andër, secilit një nga një, derisa ata fillun të dyshojnë. Vajza e re, si ka mundësi me vdek, pse mos me u informu me kohë, Edhe thanë, të shkojmë ta marrim, ta çojmë në gjykatë, në prokurori, të hetohet rasti. Edhe e morën këtë nga ajo shpia e tij ku rrinte në periferi të qytetit, rrugës për ta sjellë në qytet, që të hulumtohet rasti, të mirret në pyetje si qysh tek, e normalisht janë mjetet e prokurorisë të cilat e nxjerrin në shesh të vërtetën. Rrugës, ky normalisht siklet në vështirësi, sepse ky e dinte çka ka bo. Siklet madh, shumë frikë, duke ecë këta vllazit me ketë për me shku në qytet në prokurori, i erdh shejtani përsëri. Shikoni, prej në fillim, vazhdimisht, i tha, unë të shpëtoj. Aman be, nuk kam ditë ma të vshtirë n'jetë se kjo dita. Me mujtë me më shpëtu ti, unë çdo gjë bëj për ty. Tha lehtë e ki. Tha veç bën sexhde. Bën sexhde mu, përul mu mu, unë të shpëtoj. Edhe ky i ngrati i mjeri, pse nuk e njifte Zotin, edhe fenë e Zotit. Sepse më mirë është pranosh fajin, edhe të shfajësohesh para Zotit, me çfarëdo lloj dënimi, apo me kaplimin e rahmetit të Zotit, se sa të vazhdosh në gabim. Tha po, se siklet i madh, hall i madh, sepse edhe devotshmëria e tij nuk ishte e sinqertë për Zotin, ishte thjesht për reklamë, ishte për imazh. Të njihet se kjo fe, ore vllazën, është fe e sinqeritetit mes teje dhe Zotit. S'është me rëndësi njerëzit se çka flasin dhe çka thojnë për ty. Nëse ti je mirë me Zotin, llafet e njerëzve vijnë e shkojnë. Njerëzit ma të ndershëm janë përgoju edhe shpif për to. Njerëzit ma të ndershëm. Dhe normalisht kjo traditë e keqe e njerëzve që nuk nalet. Po edhe njerëz pa gabime nuk ka. Ama ma mirë është që ti me Zotin të rregullosh punët. Pa marrë parasysh se si trajton shoqëria dhe njerëzit, sesa për shkak të një të keqe që e ke bo, që ta mbulojsh atë të vazhdojsh të bësh të këqija tjera. Dhe ky i ngrati pa dituri me mungesë sinqeritetit se ishte ma shumë fasadë sesa realitet devotshmërie, e pranoi kushtin, tha po, po të bëj sexhde. Duke menduar se sikleti është i madh dhe ai nuk mund të shpëtojë prej këtij sikletit përveç se me ndihmën e shejtanit. Dhe i bëri sexhde shejtanit, iu përul. Shejtani tha, çka që pata unë me ti. Unë e kisha qëllimin me të vu ty në këtë derexhe. E tash, unë distancohem prej teje. Çka ndodhi me këtë? I ngrati edhe bëri kufër, mëkatin më të madh, edhe vazhdoi me ata djem derisa u zbulu turpi i tij. Andaj, mendoje zakonisht, çka hum ti kur e ndjek epshin, edhe çka fiton ti prej epshit, edhe kalkuloji gjërat. Allahu ta ka dhonë mendjen, Të ka dhonë fenë që ndihmon, që i ndihmon mendjes për t'i perceptu gjërat mirë. Dhe mos lejo që epshi jot të jetë ai që dominon mbi mendjen tonde. E të mos shohish fundin e keq të pasimit e ndjekjes së epsheve. Andaj, do thotë pasimi i epsheve sa e sa Vlera na i hum.